Flamurin de kush. Ha da, da. Edhe flamurin de kush. Po, po, patjetër, patjetër. Po, patjetër. Questo è in sé. Io, io. Invece in Grecia, Lozën Gjemot, para se me fillu me mbulu, kryetarin e kemi prezent, kryetarin e komunës, edhe po ka dëshirë me i kohë disa fjallë me rasin e kësaj hungje që i plaudur.
kryetar mund është marrë edhe këtu. Ja, nuk është një rrugë. Është një rrugë dikush kryetari që na afrohet pak më afër. Tire pak më afër. Ani po, po. Mirë, mirë, çam. Ta nderojm kujtimin me 1 minutë hershit. I përjetshëm. Të nderuar familjarë të kujtim Kastratit, Bacavele, Vlezër, Motra, Nipa, Mbesa, familje e gjërë e kujtim Kastratit, bashkëqytetarët Marqis Vogël, të treve Sanadrinis, të dashur pjesëmarrës, ne sot po e mbulojmë me dheun e Kosovës larë me gjak, kujtim Kastratin, i cili është pjesë e tragedisë ku humbën jetën edhe 9 qytetarë të tjerë të Republikës Kosovës krahas kujtimit që po ja japim lamtumirën e fundit në këto momente. Arkivoli trupi pajet i kujtimit umbulua me flamurin kuqezi, sepse tragedia që ndodhe në Slavonski Brod është tragedi që e ka prek, e ka godit krejt kombin ton, jo vetëm qytetarët e kësaj treve, po edhe qytetarët e Kosovës, edhe bashkombëshit ton, vëllezërit dhe motrat tona që janë në, kudo që ndodhen shqiptarët në atë dhe e në Mërgat. Kujtim Kastrati pombullohet pra me flamurin e shtetit Kosovës, arkivoli ti dhe me flamurin ton kombëtar. Po mbulohet tash, do të mbulohet tash me dheun e Kosovës, për cilin dhe a i kishte mall, ashtu si që kishin mall, edhe gjithë qytetarët që ishin në autobusin që po udhëtonte nga Frankfurti për në Kosovë. Tu, ne sot po e varrosim trupin e pajet kujtimit, në mënyrë që kujtimi do t'jetë kujtim për fëmijët e ti që po rritën, për dy fëmijët, për djalin dhe vajzën, për babën, për vlezrit, për motrat, për qytetarët, një kujtimi pa harruar për gjithë shoqërinë tonë, një kujtimi pa harruar ndodhi në një vend të huaj i cili u dëshmu që është mik i vërtet i shqiptarëve i Republikës Kosovës, pra shteti kroat, qeveria kroate meriton falënderimin dhe mirënjohjen e pa kufi për respektin që ka treguar për kujtimin dhe gjithë viktimat e gjithë lënduarit në aksident. Kujtimi për kujtim Kastratin është kujtimi përjetshëm dhe unë qytetarëve të komunës Rahovecit, po edhe në emër të gjithë atyre e që shumë prej atyre që s'kan mujt me marë pjesë sot në këtë vorim, se po e dini që e viktimat po varosen dikush në 6, dikush në 7, dikush janë duke u varosur dhe viktimat tjera në qendrat ndryshme të Kosovës në vendlindjet e tyre. E di që dhimbje kam të gjithë, e di që me familje në këto momente të rënda piklimi është tepër i nevojshëm, edhe e di që familja e kujtim Kastratit do të merë kurajo, do të gjej forës për ta përballuar bashkë me gjithë ne dhimbjen e madhe e të pafund që ka për djalin e vetë, për nipin, për babën, për bashkëqytetarin ton kujtim Kastratit. I përjetshëm qoftë kujtimi për kujtim Kastratin, i lehtë i qoftë dheu i Kosovës, për cilin dhe ata ishin të me mall, ishin të zhuritur dhe mezi prisnin me emocionet veçanta që të kthehen në vendlindje. Nuk ka qenë dëshirë e askujt, edhe nuk e ka paramendua askush që ata do të vinë të pajet në vendindin e tyre, sepse ardhja tyre gjithmonë nga familjet tona, nga bashkëqytetarët tonë, për mërgjimtarët ka qenë ardhje që e ka gjallru jetën, e ka dinamizu jetën, i ka dhënë frymë, i ka dhënë fuqi, i ka dhënë impuls. Kjo ka qenë dëshira edhe e kujtimit edhe e qytetarëve që u aksidentuan edhe humben jetën tragjikisht. Po ja që jeta është kështu, e juve Zoti ju lashnosh, e familjarve ju shprehin ngushtime, e gjithë qytetarëve, po ashtu
ngushëllimet më të përzemërta, më të sinqerta për humbjen e më të dashurit, më të shtrejtit, bashkëqytetarit ton, kujtim Kastratit, familjarit tuaj, kujtim Kastratit dhe bashkombasit ton, shqiptarit i cili me zi që ka pritur me ardhur në vendindje e tash po vjen në arkivol, po kështu e ka jeta, ne e kemi tradit që të kemi gjem forës, kemi kurajo dhe ta përballojmë dhimbjen bashkë. Uroj që në këto momente të jemi bashkë edhe me familjen, edhe t'ja lehtësojmë dhimbjen edhe familjes, edhe të gjithë të goditurve, gjithë të prekurve. I përjetshëm kujtimi për kujtim Kastratin, i lehtë i qoftë dhe u i Kosovës. Mos u mërzisni. Atëherë vazhdojmë me ceremoninë e varrimit. Faleminderit shumë.